Најновите истражувања од Светската туристичка организација покажуваат дека токму во нашиот регион постои недоволна понуда на локална храна. Самите угостители не се свесни колку е важно угостителскиот објект да развива уникатна понуда која што ќе се базира на она што значи локално, идентично, автохтоно. Да креираат уникатни менија во кои што ќе ги на соодветен начин ќе ги стават тие локални продукти, сезонски менија каде што ќе се користат сезонски свежи продукти, а не менија кои што траат цела година. Bëjmë kosin e teron ose siç është salca e kosit, si quhet ndryshe. Bëjmë gjizën klasike, bëjmë gjizën e tymosur, bëjmë gjizën me erza. Bëjmë djathin e lopës në shek drurit, djathin e dhis në shek drurit. Pastaj bëjmë kaçkavallet klasik, kaçkavall me lethi, kaçkavall me arra, kaçkavall me spec djegës. Bëjmë kaçkavallin e tymosur, gjizën e tymosur, pastaj bëjmë reçelera të ndryshëm, siç janë mund të jenë me 20 tipe reçelerash, kompostosh, nga reçelera me fruta, nga reçelera me perime. Reçele dhe qepet, reçele nga më të veçantit dhe bëjmë edhe eksperimente shumë herë. Локалната храна се произведува со користење на стари техники, мелничко тркало за производство на печеница, производство на брашно од костни кој што давна заборавено. Plus kësaj kemi pastërma të ndryshëm, siç është i lopës, i derrit, pastaj do bëjmë edhe të rosës e të tjera të tjera. Gjithashtu edhe ke vera, kemi 2 artikuj bazik. Pastaj bëjmë ufullin e shekës së egër, bëjmë lëngun e shekës së egër, likërnat e ndryshëm me arri, shile, likërin me boronicë, likërin me vishnje, bëjmë shirupin e pishës, shirupin me sherebel, domethënë kemi pafundësisht përbërë që ne bëjmë vetë. Може би шекер, кафе, неколку продукти кои што само ги купува. Се друго кои што се сервира е локално, апсолутно локално произведено. Нема мени кое што може да се одбери, него менито е креирано од самиот готвач, со тоа што во менито секогаш се вклучени сезонски продукти и самото мени се менува во текот на, да речем, во текот на годината 4, 5, 6 пати во зависност од тие продукти кои што ни се на располагање. Користејќи на производи од малите производители, остварувајќи директен контакт со нив, готвачите од прва рака се запознаваат со квалитетот и со начинот на производство на тој производ. Така се создаваат врски на доверба, каде што готвачот во своето мени понудува најдобар квалитет. Shefat e mëdhej botëror po kthehen tek rrënjët. Po kthehen atje ku ndjejnë aromën, ku ndjejnë lëndën e parë, ku ndjejnë produktin e natyrës, ku ndjejnë produktin e territorit. Ne si vend ballkanik, si ne të gjithë vendet e Ballkanit, kemi ende jetojmë mes një bolliku dhe një pasurie që na jep natyra. Dhe unë mendoj që nuk duhet ta humbim. Ajo çfarë mund të këshillojmë dhe mund të sugjerojmë gjithmonë tek të rinjt, ata që duhen të jenë nesër pas nesër, duhen të jenë pjesë e kuzhinës, është që asnjëherë për asnjë lloj arsye mos të largohen dhe mos të humbasin produktin e vendit. Produktin bazik që lidhet pikërisht me vendin. Vlera e shtuar e një pjate është pikërisht duke përdorur produktin e stinës dhe mbi gjitha një produkt që është i trajtuar brenda atij ambienti ose brenda një hapësire të caktuar për të trajtuar një pjatë specifike sipas llojit. Ideja e lëvizjes slow food është që ne të bëjmë network me gjithë burimet e zonës, të fillojmë me ushqimet e zonës, edhe normalisht të bëjmë network me rreth 400 familje. Unë mendoj se dakord ne jemi të rëndësishëm për ata, por unë mendoj që është më shumë ata janë të rëndësishëm për ne. Biles ne kemi bërë një event falenderimi për gjithë fermerët që nuk dorëzohen, megjithëse nuk i kanë mundësitë ekonomike, sepse unë sado që t'ia blej 3 qumështin, një që bjen 50 litra qumësht në ditë, nuk mund të bëj një jetë të mirë, bën një jetë mesatare. Këto për mua janë herojtë e kohës sonë.